Debati ashtë për mes deputeteve Slavjanka Petrovska nga Lesë Dëmëja dhe Dafina Stojanovska nga radhët e vëmërot dë pëmënes në emisionin Klik Plus. Lidhur me formimin e një shumicet e reparlamentare të cilë nditve të fundit qefi opozitës Christian Mitzkoski e paralemron me zë gjithë një më të lartë, kurse nga partia opozitari vinë me informacione se kanë të pak të njështë e 5 deputet, Stojanovska thotë se tani për tani, kjo ende nuk është të sigurt, por pohon se po zhvillohen negociata tuts në Pikërisht, këto janë vetën para lajmërime. Zyrtarisht ende nuk ka gjë, por kuptohet se jemi në negociata me të gjithë që janë në koalicion me shumicën qeverisës e në kuvend, pasi jeni dëshmitar se ka përka në qësi gjithë një e më të madhe të disa individ. Por gjithashtu, jemi dëshmitar edhe opinioni publik e di shumirë, se kjo shumicë parlamentare nuk mund të funksionoj mirë. Përshka këtë kësaj edhe parlament është blokuar dhe nuk mund të mbahen seanca. Por kryeministri Zaev i hodhi poshtë të zërat për shumicën e re parlamentare, duke siguruar se kanë shumicë të qëndrueshme. Këtë e pohoj edhe deputetja nga radhët e socialdemokratëve Petroska, i cila mohon të këtë pasur probleme në shumicën qeveritare. Ajo shumicë parlamentare para la që nga dita e pare formimet të kësa qeverie, me këtë shumicë parlamentare e cila është e qëndrueshme. Më me siguri ka konfuzion sepse në koalicion ka mendimet të ndryshme, lidhur me qështë që të caktuara, por për një demokraci kjo është një gjë normale. Ka kaluar koha kur deputetet obligoheshen me kambiale ose në mënyrat të ndryshme të veprojnë si pas urderit e partis në pushtet kështu që partnerët e koalicionit kanë mendime të ndryshme për qështje të caktuara, por kjo absolutisht nuk e vënë në pykpyetje që ndryshmërin e qeveris. Se bëdeja nuk mendon për formimin në një shumicet të rej me vëmëro të pëmënen, pra disa ditë është konfirmoj e dhe vetë lideri partijës Ali Ahmeti. Shumica parlamentare funksionon normalisht, ka dalime për temat të caktuara, por e mira është se për të gjitha qështjet arjet konsensus, dekleroj Ahmeti.